Kryeministri grek Aleksis Tsipras thot se Athina do mbështes hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ai konfirmoi se dy vendet janë gati për nënshkrimin e një marrëveshje strategjike. Një ditë pas protestës së opozitës, Lulzim Basha thot se mesazhi i qytetarëve ishte refuzimi për këtë qeveri. Ai paralajmëroi se opozita do vijojë betejën e saj në institucione e sheshe deri në krijimin e një qeveri antimafia. Një shqiptar plagoset me 2 plumba në një atentat ndodhur mbrëmjen e kaluar në një nga rrugët e Athinës. Hetuesit dyshojnë se bëhet fjalë për larje hesapesh ose për një grabitje. Policia e Tiranës numëroi vitin e kaluar 178 raste denoncime për ndjekjesh nga gra e vajza. Specialistët thonë se fenomeni po një rritje si në rrugë ashtu dhe në rrjetet sociale. Vihet në pranga lideri i opozitës ruse Aleksej Navalny. Në sheshe zhvillohen protesta masive kundër zgjedhjeve presidenciale të marsit, ku kreu i opozitës nuk lejohet kandidojë. Roger Federer triumfoi për herë të 6 në karrierën e tij në turneun Australian Open. Ky është trofeu i 20 Grand Slam për zviceranin 36 vjeçar. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirëseardhët këtu në televizionin Klan, por nisim në këto momente edicion në lajmeve të orës 19:30. Do të çelim këtë edicion me një informacion të momenteve të fundit. Ka ndruar jetë Aldison Belulaj, vrasi studentes 21 vjeçare Ariela Murati, i cili prej disa ditësh po mbajnë jetë vetëm përmes aparaturave mjekësore. Plumbi me cilin qelloi veten në kokë kishte shkaktuar plagë të pashurueshme në tru 23 vjeçarit. Mjekët kishin humbur shpresat pasi ai mbaj me frymarrje artificiale. Pas një ngjarjes që ndodhi pranë Universitetit Mjekësisë në Tiranë të dielën e kaluar, mbi motivet e kerimit janë hedhur versione të shumta. Policia po heton mbi disa dhëna se 23 vjeçari e ka përndjekur prej kohësh studenten dhe se vrasjen e kishte planifikuar, pasi pak ditë më parë kishte bler edhe një pistolet. Një krim i rëndë raportohet të ketë ndodhur para pak minutash edhe në Koplik të Shkodrës, sipas policisë Ylber Bajrakurti, 42 vjeçar, ka vrarë me sapatë bashkëshorten e tij, po 42 vjeçare në oborin e shtëpisë tyre. Nga informacionet paraprake mësohet se shtetasi Bajrakurti trajtohej si smur mendor. Ai është vënë pranga nga policia, ndërkohë që lidhur me këtë informacion mund të kemi thellime pra në informacione në edicionin e fundit të lajmeve. Vjojmë dhe ecim më tutje, do të flasim tani pikërisht për kryeministrin grek Aleksis Tsipras, i cili ka deklaruar se Athina zyrtare do të mbështes çeljen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por natyrisht do të flasim gjatë këtij edicioni. Ky është një informacion i rëndësishëm për sa i takon mbështetjes. Ndërkohë, do të ndjekim në këto momente një shqiptar është plagosur me 2 plumba gjatë një atentati mbrëmjen e kaluar. Ky atentat ka ndodhur në një nga rrugët e Athinës, ndërkohë që hetuesit dyshojnë se është një larje hesapesh për sa i takon problemeve të drogës, ose mund të jetë edhe një tentativë për grabitje. Ndjekim material. Një shqiptar mbeti i plagosur rënd natën e së shtunës në Athinë. Shqiptari, identiteti i cilit ende nuk dihet, u sulmua me armë nga 2 persona që lëviznin me një automjet. Sipas mediave greke, autorët ju afruan shqiptarit teksa ai po ecte në këmbë në rrugë. Dëshmitarët në vend ngjarje treguan se një nga autorët kishte mbështjellë armën me një shall. Shqiptari mbeti i plagosur rënd me 2 plumba në trup. Hetuesit mendojnë se përplasja ka lidhje me përfshirjen e të plagosurit në aktivitetet jashtëligjshme. Autorët janë përpjekur të ngatrojnë hetuesit, pasi në largim e sipër ata i kanë marrë të plagosurit edhe një çantë dore që mbante me vete. Sipas policisë, ky veprim mendohet të jetë bërë për të orientuar hetimet në pistën e grabitjes dhe jo atë të larjes së sapeve. Gjithsesi, 2 pistat janë ende të hapura. Të njëjtat burime bëjnë me dije se i plagosuri është dërguar menjëherë në spital. Ai kishte mbritur në Greqi nga Shqipëria vetëm pak ditë më parë, për arsye që ende nuk dihen. Flasim tani për policinë e Vlorës, e cila ka zbardhur përplasjen me armë që ndodhi një ditë më parë
në lagjen Qole të këtij qyteti. Pasi u kthyrën kamerat e sigurisë në zonë, është identifikuar personi që i hapi zjarr në drejtim të një automjeti. Policia thotë se autori është një 34 vjeçar i cili është shpallur në kërkim. Nga të shtënat nuk pati persona të lënduar. Hetuesit thonë se motivet e ngjarjes janë banale, por po verifikohet edhe pista e përfshirjes së palëve në aktivitete të paligjshme. Një sasi për 120 kg drogu sekuestrua nga policia greke në Igumenic, 3 shqiptar të moshave nga 44 deri në 46 vjeç u arrestuan pas një përpjekje të gjatë të forcave të rendit. Gjatë ndjekjes, shqiptarët hodhën në rrugë disa pako me drogë nga makina e tyre. Pranë kufirit me Shqipërinë, ata braktisën mjetin dhe tentuan të kalonin ilegalisht në vendin tonë. Një nga të arrestuarit ishte në kërkim nga policia greke, pasi kishte dalë me leje nga burgu i Trikalës, por nuk ishte kthyer më atje. Një 30 vjeçar është arrestuar nga policia e Kuçovës me akuzën e përndjekjes së një oficereje të policisë së këtij komisariati. Në pranga ra Alves Hoxha, banues në mbreshtan të Beratit, i arrestuar dhe dënuar edhe më herët për të njëjtën akuzë. Prej 2 muajsh ai përndiqte oficerin e policisë në rrugë, por edhe me mesazhe të shumta telefonike duke i kërkuar të lidhej me të, madje edhe duke e kërcënuar. Mbetemi tek policia, e cila numëroi vitin e kaluar 178 raste denoncime për ndjekjesh nga gra dhe vajza. Specialistët thonë se fenomeni po një rritje jo vetëm në rrugë, por edhe në rrjetet sociale. Rasti i 21 vjeçares Ariela Murate, e cila përndiqej prej kosh nga Edicion Belulaj, nuk është i vetmi. Policia e Tiranës i tha televizionit Klan se që nga janari i 2017-ës, 178 femra kanë denoncuar se përndiqen nga ish i dashuri apo ish bashkëshorti. Vetëm këtë muaj uniformat blu kanë marrë 5 raste denoncimi. Akoma femra shifet në funksion të meshkujve, që ju plotson atyre dëshirat, apo kur janë të nxehur kanë ku shkarkojnë, tek ne idealizohet dhuna. Ne nuk e dim fuqinë e fjalës. Njeriu i dobët është i dhunshëm, se është i paaftë të jetë njeri vetë dhe vret një njeri tjetër që e refuzon. Për psikologët, denoncimi i dhunës apo edhe përndjekjes nga femrat shihet si një formë emancipuese për shoqërinë dhe minimizimin e këtyre rasteve. Unë e shoh që femrën shqiptare shumë më të emancipuar dhe shumë më aktive. Këto ndodhni dhe më përpara, por nuk flitej. Heshtej, gruaja duronte dhunën. Rastet e denoncuara tregojnë se femrat përndiqen jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në rrugë. I tillë ishte edhe rasti i Ariela Muratajt, e cila kërcënohej prej muajsh nga autori i krimit, Edicion Belulaj. 2 javë më parë, studentja e juridikut kishte vendosur të ndërronte numrin e telefonit për të mos u shqetësuar më nga Edicioni. Për këtë shkak, 23 vjeçari vendosi të ndërmerrte veprimin ekstrem. Mirë, kaluam tek politika, me njërë do të flasim për kryeministrin grek Tsipras, i cili ka deklaruar se Athina do të mbështesë çeljen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Gjithashtu, kryeministri grek ka konfirmuar se të dy vendet janë gati për nënshkrimin e një marrëveshje strategjike. Kryeministri grek Aleksis Tsipras premton se do të mbështesë hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Një mbështetje që është rrjedhoje e bisedimeve mes Shqipërisë dhe Greqisë për zgjidhjen e problemeve të skaluarës. Jemi gati për një marrëveshje strategjike me Shqipërinë, një marrëveshje që do të zgjidhë dallimet kritike dhe do të çojë votën tonë për hapjen e negociatave të pranimit të vendit fqinj në Bashkimin Evropian. Komentin e bëri gjatë një fjalimi të transmetuar drejt për drejt nga televizionet publike, pas takimit që pati me krerët e partive kryesore politike të vendit, të cilët i informoi për arritjet në procesin e zgjidhjes së problemeve me fqinjet, kryeteme dhe diskutimeve në Davos. Tsipras tha se për normalizimin e marrëdhënieve me Tiranën ka konsensusin e të gjitha palëve politike greke. Këtë çështje Aleksis Tsipras e diskutoi edhe në forumin ekonomik të Davosit me homologun shqiptar Edi Rama. Dy kryeministrat ranë dakord që në përfundim të dialogut mes dy vendeve të nënshkruhet në pranverë dokumenti i partneritetit strategjik në Tiranë. Ky rast do të shënojë edhe të parën vizitë e Aleksis Tsiprasit në Shqipëri. Deri më tani delegacionet e dy vendeve të angazhuara në këtë dialog, të kryesuar nga ministrat Bushati e Kocias, kanë zhvilluar 2 takime në Kret dhe Korçë. Një ditë pas protestës opozitës, kreu i saj Lulzim Basha tha se Bashkimi
i qytetarëve dha mesazhin se shqiptarët e refuzojnë në këtë qeveri. Kreu i Demokratëve paralajmëroi se opozita do të vijojë betejën e saj në institucione dhe në sheshe deri në largimin e kryeministrit Edi Rama dhe në krijimin e një qeverie antimafia. Pjesëmarrja e shqiptarëve në protestën e së shtunës për Lulzim Bashën është refuzimi i shumicës ndaj qeverisë së bandave e krimit. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, kreu i Demokratëve sikurse u falenderimet ndaj qytetarëve që sipas tij u bën bashkë kundër qeverisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pavarësisht dallimeve partijake. Mesazhi i protestës djeshme është mesazhi i qartë se shumica dormuese e shqiptarëve e refuzojnë qeverinë e bandave, qeverinë e krimit, qeverinë e drogës, që janë shkaku i varfrisë, i padrejtësisë, i papunësisë. Është po kështu mesazh i fuqishëm se shqiptarët kanë vendosur mos të ulin më kokën, mos ta pranojnë më këtë të keqe, por të ngrihen kundër saj. Por protesta e 27 janarit është vetëm fillimi i betejës së paralajmëruar nga opozita. Ne do ta vazhdojmë këtë luftë ditë për ditë, në të gjitha format dhe mënyrat, në çdo hapësirë institucionale, në rrugë dhe në sheshe, bashkë me qytetarët, për të arritur fitoren e kësaj kauze, pa cilën nuk mund të ketë ardhmë, pa cilën nuk mund të ketë Shqipëria europiane. Opozita kërkon largimin e kryeministrit Rama dhe krijimin e një qeverie antimafia, si vetmja garanci për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të lira e të ndershme dhe zbatimit të reformës në drejtësi. Flasim tani për kuvendin i cili nesër do të rinis procedurat për miratimin e listës kandidatëve për antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Gjyqësorit, por mungesa e konsensusit mes majorancës dhe opozitës pritet që të çojë në rrëzimin e listës së dytë. Nuk miraton. Pas rrëzimit nga kuvendi i dy listave të përzgjedhura me short për antarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe atij gjyqësor, nën komisioni ad hoc do të rinisë të hënën procedurën për zgjedhjen e 10 kandidatëve të rinj në këto dy institucione të reja të drejtësisë. Për miratimin e listave, parlamentit i nevojitën të paktën 93 vota, por mungesa e konsensusit të opozitës bëri që kandidaturat të rrëzoheshin duke e çuar procesin në pikën 0. Kushtetuta përcakton që kuvendi duhet të rinisë procedurën nga e para në nën komisionin ad hoc për të përzgjedhur një listë të re nga propozimet e shoqërisë civile, radhët e avokatisë dhe trupa e pedagogëve. Kjo procedurë përsëritet jo më shumë se 2 herë. Në rast se lista nuk miratohet për herë të tretë, kandidatët e saj konsiderohen të zgjedhur nga parlamenti. Por edhe mbledhja e së hënës nuk pritet të sjellë surpriza, pasi opozita e ka bërë të qartë qëndrimin e saj, duke cilësuar procesin e përzgjedhjes së kandidatëve nga ana e sekretarit të përgjithshëm të kuvendit të korruptuar politikisht. 5 nga kandidatët që u përzgjodhen me short herën e parë e që sërish do të jenë pjesë e procedurës në nën komision, sipas opozitës janë në shkelje të përmbushjes së kritereve ligjore dhe rekomandimeve të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Përpasoj edhe lista e dytë pritet të ketë të njëjtin fat në kuvend. Qeveria ka parashikuar 94 milionë euro të cilat do t'jepen si subvencione dhe mbështetje për bujqësinë. Skema e subvencioneve të qeverisë do të përqendrohet për dhënien e parave në dorë për të gjithë ata që kultivojnë produkte me cilësi. Qeveria do t'jap para në dorë për çdo fermer që mbjell produkte të përcaktuara në listën e saj dhe që arrin standardet e cilësisë. Në këtë listë përfshihen perimet, bimët medicinale, agrumet, vreshtari dhe disa lloje frutash. Sofiola Kotelli thotë se që të përfitohen këto subvencione, fermerët duhet me patjetër që të regjistrohen dhe të kenë NIPT. Ministria e Bujqësisë do të hap thirrjet për 94 milionë euro skema mbështetëse. Prandaj që këto para të shkojnë për prodhuesin, ai duhet të jetë formal. Të mos thërmojmë le të themi fondet, por të fokusohemi pikërisht te këto produkte që kanë potencial për eksportin. Edhe dokumentacioni që fermerët të cilët duan të përfitojnë nga mbështetja financiare është për 0. I gjithë procesi është me vetë deklarim dhe do të jetë sistemi i cili do të zgjedh fituesin, që më pas nëse përzgjidhet duhet të dorëzoj dokumentat. 0 dokumenta dhe aplikim online për sa i takon pagesave direkte për fermerët. Por ndryshe nga qeveria, Fondi i Bashkimit Evropian IPARD kërkon dokumentacion të saktë dhe ofron mbështetje për ferma të mëdha. Investimet do të bëhen në ferma me mbi 10 gjedh, në ferma bujqësore mbi 100 timta apo mbi 0.5 hektar, për sa i takon matësisë së tokës. Deri tani nga skemat e bujqësisë kanë përfituar vetëm grumbulluesit dhe jo fermerët për shkak të mungesës së NIPT-it. Ky fenomen po ashtu ka ndikuar edhe në rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar, që po ashtu përfitohen nga tregtarët e mëdhenj. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet shqiptare.
Me mbi 20 milion klikime çdo muaj, në çdo moment. Mësoni gjithçka me tvklan.al. Vetëm me një klikim në aparatin tuaj celular smartphone, në aplikacionin TV Klan, lajmi i ditës në kohë reale ju vjen me anë të një njoftimi automatik. tvklan.al, i pari dhe portali televiziv më i klikuar në Shqipëri. Klan, televizioni shqiptar më i ndjekur. Kryeministrat e Greqisë dhe Maqedonisë kanë informuar partitë e tyre lidhur me ecurinë e bisedimeve për emrin e Maqedonisë. Kryeministrat e Greqisë dhe Maqedonisë Aleksis Tsipras dhe Zoran Zaev informuan politikanët e vendeve të tyre për arritjet e takimit të 24 janarit në Davos për çështjen e emrit të Maqedonisë. Në një dalje publike, Tsipras tha se çështja e emrit të Maqedonisë ka hyrë në rrugën e pakthyeshme të zgjidhjes. Sipas tij, Shkupi është tërhequr nga pikat që krijonin konflikt në të kaluarën, duke pranuar heqjen e emrit të Aleksandrit të Madh nga aeroporti dhe si figurë kombëtare. Por Kyriakos Mitsotakis, kreu i partisë më të madhe opozitare Demokracia e Re, citohet të jetë shprehur pas takimit me Tsiprasin se duke pranuar alternativat që përmbajnë emrin Maqedoni, kryeministri po rrezikon përçarjen e shoqërisë greke vetëm për të pajtuar me Shkupin. Ndërsa kryeministri maqedon Zoran Zaev zhvilloi një takim në Shkup me presidentin Gjorge Ivanov dhe krerët e partive parlamentare, ku të pranishëm ishin edhe drejtuesit e partive shqiptare. Për Zaevin, politika maqedonase është e unifikuar për çështjen e emrit dhe tashmë është në varësi të palës greke arritja e marrëveshjes përfundimtare. Ndërsa për kreun e Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, e rëndësishme është që t'i hapet rruga e integrimit të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Ndalemi në Rusi, pasi atje është vënë pranga kreu i opozitës Aleksej Navalny, ndërkohë që në sheshe zhvillohen protesta kundër zgjedhjeve presidenciale të muajit mars, ku kreu i opozitës nuk lejohet që të garojë. Policia ruse vuri sërish në prangë Aleksej Navalnin, kundërshtarin politik kryesor të presidentit Putin. Navalny u arrestua paradite në Moskë teksa i bashkohej protestës masive kundër zgjedhjeve presidenciale të 18 marsit. Hetuesit hynë edhe në zyrat ku ai dhe stafi i tij transmetojnë në YouTube aktivitetet televizjes opozitare. Sipas pjesëtarëve të stafit të Navalnit, policët hynë në zyrë me arsyetimin se kishin informacione për bombë. Policia ruse arrestoi rreth 240 manifestues gjatë tubimeve në Moskë, Shën Pjeterburg dhe qytete të tjera të Rusisë, pasi protestat konsideroheshin të jashtëligjshme. Manifestuesit hodhën parulla kundër zgjedhjeve presidenciale të marsit, ku politikani Navalny e ka të ndaluar të kandidojë pasi është nën hetim për korrupsion. Ai ka akuzuar për ngritjen e një sistemi shtetëror korruptiv presidentin Vladimir Putin, i cili nuk ka asnjë konkurrent të fortë në këto zgjedhje. Në fokus do të flasim për fëmijët e vegjël, të cilët përdorin teknologjinë natyrisht nga moshat vogla dhe më të larta, dhe kjo ka sjellë pasojë probleme në shikimin e tyre, një problem ky i ngritur me shqetësim nga okulistët. Përdorimi pa kufizimi i kompjuterit, tabletit dhe telefonit të teknologjisë së fundit nga fëmijët po kthehet në një shqetësim për okulistët. Nadun Qafa, kirurg oftalmolog në Spitalin Amerikan Trevor, e një rritje të numrit të pacientëve që i nënshtrohen kontrollit të syve, madje edhe në mosha shumë të hershme. Duke filluar që në moshë 1 vjeç, që është ekstreme dhe më tutje. Shqetësimet më të zakonshme janë dhimbje koke, shikim më të dobët dhe sidomos nevoja për korrigjim me syze, që kjo fillon në një moshë edhe më të vogël. Vitet e fundit okulistët me keqardhje thonë se pacientët me shikim të ulët dhe rritje të astigmatizimit, probleme që zakonisht shfaqen rreth të 18-tave, po një jo vetëm rritje, por edhe ulje të moshës. Të tilla si keratokonus, që më përparë nuk është vënë re në këto frekuencë, pjesë e kësaj faturohet dhe fillimit të përdorimit të teknologjisë që në moshë të vogël dhe me doza mjaft të mëdha. Si shenjë të parë të problemeve me shikimin dhe që fëmijët duhet i nënshtrohen një kontrolli, është shpicërimi i syve. Për shembull, t'i afrohet televizorit, i mbledh syt nëse do të lexojë ose të shkruajë. Një këmban alarmi në mënyrë që të vinë të paraqiten te mjeku. I vetëdijshëm se përdorimi i teknologjisë është i pashmangshëm, kirurgu oftalmolog nuk lodhet se përsërituri këshillat për një reduktim të orëve të kaluara mbi pajisjet elektronike dhe veçanërisht mos përdorimin e tyre në vitet e para të jetës, pasi në të ardhmen problemet me shikimin do të jenë të pashmangshme. Shifrat e fundit publikuara nga Istat vënë re një ulje me mbi 20% lindjeve në vend, rrezikun e plagjes së popullsisë e vënë duke edhe sociologët, të cilët bëjnë apel për më shumë mbështetje për çiftet e reja.
Familja shqiptare po shkojnë gjithnjë më shumë drejt kurrjes. Sipas Institutit të Statistikave, numri I lindjeve po ulet nga viti në vit. Numrin më të ulët e ka qyteti I Gjirokastrës me 42.3% më pak në krahasim me 2016-ën. Kryeqyteti mbetet me numrin më të lartë të lindjeve. Megjithatë, sipas sociologëve, ajo që shihet me shqetësim është numri I ulët në këtë 10 vjeçar të fundit, duke sjellë një plakje të popullsisë. I pari është faktori ekonomik, dyta stresi I madh që përjetojnë çiftet e reja, dikon dhe fakti që vajzat martohen në moshë më të madhe, ka shumë pasiguri. Sipas sociologëve, nëse ky trend ulje do vijojë edhe për disa vite, atëherë vendi ynë do të përballet me një krizë në këtë drejtim. Për ta e vetmja mundësi rikuperimi të popullsisë shihet mbështetja sociale për familjet e reja. Shtimin e lindjeve të fëmijëve unë e konsideroj si një objektiv kryesor kombëtar. Është nevojshme të suprimohet sistemi I qerdhave dhe nënat që lindin fëmijë të paguhen me pagë për 3 vjet e para pas lindjes, të stimulohen çiftet që lindin më shumë se 2 fëmijë të jepen kompensime. Viti 2016 shënoi edhe nivelin më të ulët të lindshmërisë në vend me rreth 32.000 fëmijë në të gjithë vendin. Ky trend ulje vëret edhe tek zonat rurale, të cilat në thelb të tyre kishin konceptin e familjes së madhe tradicionale me shumë fëmijë. Megjithëse jemi në muajin janar, ne po përjetojmë ditë bukura dhe relativisht të ngrohta duke patur parasysh në stinën ku jemi. Po shohim bashk se si e parashikojnë motin sinoptikanët. Temperaturat e larta mbi normën mujore do të na shoqërojnë të paktën deri në ditët e para të muajit shkurt. Janari do të na ofrojë mesdita të ngrohta dhe as pak të zakonta për stinën e dimrit. Sinoptikanët kanë parashikuar që mëngjeset të jenë tipike dimërore, ku në zonat malore temperaturat zbresin deri në -3 gradë, ndërsa në bregdet dhe zonat e ulta, termometri pritet të shënojë 4 deri në 6 gradë, por ajo çfarë bën të pazakont këtë janar, I cili konsiderohet më I ngrohti në shumë vite, është mesdita, ku temperaturat janë 4 gradë mbi mesataren, duke na dhuruar ditë të ngrohta. Sinoptikanët thonë se rreshtet kanë realizuar normat mujore të janarit në të gjithë territorin, ndërsa janë tejkaluar me 30% në zonat veriperëndimore dhe qendrore. Janari 2018 mund të klasifikohet si janar I ngrohtë dhe I pasur me rreshje shiu e dëbore, ndërsa do ta krahasoj me një vit më parë. Ky muaj qëndron mesatarisht 4 gradë më lart se janari 2017, I cili është renditur në 5 janaret më të ftohtë shqiptar. Ministri për diasporën Pandeli Majko ka marrë pjesë sot në një meshë të organizuar në kishën e Shëngjonit të Malves në Rom, apo siç njihet ndryshe si kisha e shqiptarëve, e organizuar nga Ambasada e Shqipërisë pranë selisë së shenjtë në bashkëpunim dhe me drejtuesit e kësaj kishe. Mesha u mbajt në përkujtim të 550 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Si ministri për diasporën Majko, ashtu dhe ngarkuara me punë e Ambasadës së Shqipërisë në Vatikan, Majlinda Dodaj theksuan rëndësinë e epopesë së luftës së drejtuar nga Skënderbeu në mbrojtje të kufive tanë kombëtar, por edhe ato europian në periudhën më të zezë, atë të kërcënimit osman. Është rikthyer pas 75 vitesh në Shkodër një izraelite, familja e së cilës është strehuar dhe shpëtuar nga nazistët në këtë qytet. Kjo është Drita, izraelitja e lindur në Shkodër gjatë kohës kur familja e saj u largua nga Shkupi për t'i shpëtuar për ndjekjes naziste. E rikthyer në vendlindje pas 75 vitesh, u takua me Ahmetin, shkodranin në shtëpinë të cilit lindi. Drita është vajza Alberto dhe Mimi Kami Ergas Faraxhi. Ajo kujton pak Shkodrën, ndërsa Ahmeti plotson më shumë kujtimin e ditëve kur mbërritën prindërit e saj. Shkodrën e mbaja mend si në për ëndra, si diçka që nuk e dija sa ishte e vërtet dhe sa fantazm. Por tani që erdha dhe e pash, jam e lumtur që mu rikthyen kujtimet. Shkodra është po aq e bukur. Ty po rrezikshmëni bajaget madhe në Shkup, në Maqedoni, duhet ikin nga Maqedonia dhe të vinë në Shqipëni të vllajt të Xhemili. Në ditën përkujtimore të Holokaustit, u përorua në Muzeun Marubi edhe libri me kujtime Jeta ime nën pushtimin nazist, I Mimi Kami Ergas Faraxhi, I botuar në 3 gjuhë, shqip, maqedonisht, anglisht nga autori Skënder Hasani. Treguan historitë e tyre, natyrisht histori këto të përcjella me shumë dashuri dhe me shumë besnikëri nga familjet e tyre. Libri memoristik tregon jetën e familjes hebreje
e cila gjeti mbështetje në Shkodër. Bashkia e Tiranës do të çelë në muajin shkurt aplikimet për 1000 kredi të buta. Lajmin e bën të ditur kryebashkiaku Veliaj teksa vizitoi një prej familjeve përfituese të këtij programi vitin e kaluar. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj ka zgjedhur të drekojë këtë të diel në një prej familjeve të cilat në shtator të vitit të shkuar përfituan nga programi i bashkisë për kredi të butë, me anë të së cilës blen apartamentin në të cilin jetojnë. Kur ne nisëm këtë projekt, nuk besonim që do kishte këtë impakt dhe gjithmonë ti pyet veten, por këto vendime që marrim ne, këto a janë ndryshojnë jetën e njeriu? Prandaj doja shumë që të vinim të vizitonim një familje që kishte qenë pjesë e projektit. 1000 familje përfituan nga ky program vitin e shkuar dhe po kaq do të përfitojnë edhe këtë vit, pasi programi i kredive të buta do të çelet sërish në muajin shkurt. Më vjen mirë që the bashkia po funksionon më mirë se privati, se në shumë projekte po na thon po punon më në fund shteti më mirë se sa privati. Privati mund të marrë më shumë kohë, më shumë burokraci. Projekti subvencionimi i interesave të kredis është një projekt i cili zbatohet për herë të parë nga Bashkia e Tiranës dhe ka në fokus përmirësimin e kushteve të jetesës së familjeve dhe çifteve të reja. Flasim tani për kampionatin italian. Napoli fitoi sot me Bolonjën duke kapur përsëri kreun e Serie A, ndërkohë që Interi pas barazimit të sotëm ka rikonfirmuar krizën e golave dhe rezultateve. Napoli u rikthye në vendin e parë të Serie A pas fitores 3-1 ndaj Bolonjës. Skuadra e Sarrit e nisi ndeshjen në dizavantazh pasi miqtë shënuan për 27 sekonda me Palacio, por ishte vetë Bolonja që i dha barazimin me një autogol. Në pjesën e parë Mertens me një 11 metër siguroi avantazhin. Në të dytën belgu realizoi një gol nga distanca dhe Napoli i mbeti të administronte rezultatin. Inter nuk po gjen rrugën e daljes nga kriza, ndaj Spal mori një barazim. Në fakt pika Interit ju dha nga vetë futbollistët e skuadrës vendase. Pas një pjesë të parë të varfër, 45 minutë që i dytë nisi me autogolin e Vikari. Inter u përpoq të shënonte edhe vetë, por të paaftë apo të pafat para portës, futbollistët zikaltër nuk e arritën. Pas dizavantazhit lojtarët e Spal rritën lojën e tyre, insistuan më shumë dhe i gjetën golin e barazimit në minutën e fundit të ndeshjes. Paloski nuk e çoi dëm këtë krosim në hyrje të zonës. Verona e vendit të parafundit surprizoi Fiorentinën me fitoren 4-1 në Firenze. Miqtë shënuan nga 2 gola në çdo pjesë duke befasuar skuadrën vendase që golin e vetëm e pati nga Gildias. Torino fitoi 3-0 ndaj Benevento së vendit të fundit, që për më tepër luajti me 10 futbollistë për shumë minuta. Crotone barazoi 1-1 me Cagliarin. Mbetemi përsëri në Serie A, sapo ka përfunduar takimi i bukur midis Milanit dhe Lazios. Milani ka fituar me rezultatin 2-1, duke shënuar kështu një ngjitje në drejtimin e Gattusos. Roger Federer triumfoi për herë të 6 në karrierën e tij në turneun Australian Open. Roger Federer fiton për të 20 herë titullin Grand Slam. Në Australian Open, zvicerani mundi kroatin Marin Cilic. Me titullin e 2 të radhazi në Melbourne, Federer bashkohet me Roy Emerson dhe Novak Djokovic me nga 6 trofe të këtij kompeticioni madhor në tenis. Përballja ishte pa shumë emocione pasi eksperjenca e Federer mbizotroi lojën pa hezitime. Megjithse zgjati 5 sete të gjithë e panë qartë se finale do të ishte Federer. Legjenda kishte mundur më parë Tomasz Berdik në çerek finale, Koranin Chung Hyaon në gjysmëfinale. Pas këtij trofeu, Federer do të mbetet numri 2 në botë, ndërsa Cilic, i cili pati suksesin më të madh në Australian Open, ngjitet në vendin e tretë. Shkalla e parë e tenisit botror për meshkuj zotrohet nga Rafael Nadal. Ndjekim tani një intervistë Vikena Kamenicës dhënë për televizionin Klan, ku ajo flet për rolin e Carmenit në të cilin kthehet pas 10 vitesh. Nëse do të pyesje Vikena Kamenicën se kush është personazhi që ajo nuk do ta refuzonte asnjëherë ta këndonte, edhe pas 10 herësh, ajo është Carmen. Unë e dua sepse unë e kam në kocë këtë rol. Lidhja e mezzosopranës me personazhin të dalë nga novela e shkrimtarit francez Prosper Mérimée, e që më pas vepra e tij do të shërbente si libret, me të cilin Georges Bizet krijoi një nga operat më të famshme, nisi një dekadë më parë, e që në atë kohë Carmeni shqiptar identifikohet me portretin e zërin e Vikena Kamenicës. Në premierën e parë, mbaj mend, kam pasur se kam thënë asnjëherë, por ka qenë një bllokim emocional. Në aktin e tretë ishte momenti që duhet hyja dhe duhet thoja hola, hola, Jose, mbas duetit.
isha gati të mos dilja. 10 vitet e kaluara në skenën e operës dhe baletit, mezzosopranoja që në kurrikulumin e saj numëron me 10 personazhe të historisë së operës, thot. Duhet patjetër të organizosh forcën, fuqinë dhe gjendjen tënde emocionale. Marrëdhënia me partnerin në këtë vepër është e fortë, është shumë pasionale, sepse flitet për dashuri, urrëtie, xhelozi. Lirin që ajo e kërkon deri në minutën e fundit dhe ajo thot fjalit e fundit para vrasjes nga Don Josea. Carmeni nuk dorëzohet, Elir ka lindur, Elir do vdes. Peshën e përgjegjësisë e ndjen sigurinë e gjendë pikuria në teknikën e të kënduarit dhe interpretuarit. Kërkon moshën për të pasur tia të pjekurin e plotë të konceptuarit siç duhet, një femër të një dimensioni kaq të madh siç Carmeni ka. Historia e dashurisë së Carmen, ciganes më provokuese në Spanjën e 1820-s, zhvillohet në 4 akte. Nga 30 janari, ajo do të rrëfehet në Pallatin e Kongreseve. Këtu përfunduam, ne bashkë do të jemi në edicionin e radhës, sa ka që zonja dhe zotrinj, ju falenderit për vëmendjen. Mirupafshim.